Falënderoj shikues mirëmbrëma dhe mirë se takohemi në argument. Do të flasim sonte për NATO-n, për përfitimet që ka vendi nga antarësimi në këtë organizëm të fuqishëm, por dhe për obligimet që i ka vendi ndaj Aleancës së Atlantikut të Veriut. Sot në Londër ka filluar samitin e të cilin po shënohet 70 vjetori nga themelimi i Aleancës së Veriut Atlantikut, i cili në vetë ngërthejnë gjithsej 29 shtete antare, duke i bërë edhe një mirëseardhje Maqedonisë Veriut, por de facto vetëm si aleate dhe de jure ende akoma jo antare plotfuqishme e NATO-s. Me që funksionimi i shtetit ligjor dhe drejtësia janë shtyllat kryesore dhe standardet të cilët kërkon edhe nga NATO, por dhe nga Bashkimi Evropian, atëherë sigurisht se Maqedonia e Veriut si aspirante për të antarësuar edhe në Bashkimin Evropian me atë që fillimisht duhet të filloj bisedimet me BE-n, duhet pra të reformoj vendin, sidomos atë pjesën e gjyqësorit, pjesën më të ndihshme për të cilën nevojiten reforma pra thelpsore, por dhe implementimi i ligjeve. Pra është një test për Republikën e Maqedonisë Veriut, reformat në gjyqësor dhe si do të përballet me sfidat aktuale të cilët i përjeton Maqedonia në këto momente me fillimin e procesit për rastin raket që filloi sot, por dhe për nismën e LSDM-së e cila tashmë nga ana e qeverisë i tha jo interpretimit autentik të ligjit të nenit 11 të ligjit për falje. Pra në studio për diskutuar për NATO-n, për obligimet, për pritshmërit dhe për përfitimet që i ka vendi nga kjo aleancë, në studio kam tëftuar tre panelistë. Është zëvendës ministri i mbrojtje, zoti Beki Maksuti, mirëmbrëma dhe mirëse erdhe, zoti Maksuti. Mirëmbrëma dhe mirëse gjeta. Ismet Ramadani, kryetari Këshillit Veri Atlantik të NATO-s në Maqedoni, mirëmbrëma zoti Ismet. Mirëmbrëma. Mirë se takohemi në argument dhe Shpëtim Latifi, profesor universitar. Të nderuar shikues, do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë nga Londra me gazetarin ton Fatos Musliu, i cili po ndjek për sa afërmi punimet e samitit të Londrës, i cili po feston në fakt sot edhe 70 vjetorin nga themelimi i saj, por këtë lidhje të drejtë për drejtë do ta bëjmë pasi të futemi në brendi të këtij emisioni, pra pas disa pyetjeve të cilët duhet për na kaqzuar se ka duhet të shkojmë. Fillimisht do të filloj me ju, zoti Maksuti, me që jeni zyrtar, ju pyes kur do të bëhemi antare e plotfuqishme e NATO-s, sepse sot ju tha një mirëseardhje Maqedonisë së Veriut. Delegacioni i cili u nis dhe është atje në këtë samit, kishte karriken në tavolinën bashkë e barabart me shtetet 29 shtete antare të aleancës, me gjitha to dhe jure e akoma nuk jemi të plotfuqishëm. Kur pritet sakt të zyrtarizohet antarësimi Maqedonisë së Veriut në NATO? Të them të drejtën, unë gjithmonë në shpallit apo në deklarimet zyrtare kam tentuar të jem goxhe i kujdesshëm në drejtim të njëjtës pyetje. Bile edhe kur gjithë vrulli i procesit të ratifikimit të protokolit ishte aq i zëshëm dhe ishte aq pozitiv ndër gjitha vendet anëtare të NATO-s, u duheshte ne të gjithë të kemi edhe një dozë rezervë se ky proces a ka mundësi të përfundon deri më 3 dhe 4 dhjetor, pra deri më sot dhe nesër, kur edhe është samiti i NATO-s në Londër. Pra në këtë drejtim, neve kishim një zhvillim maramendës të gjithë ngjarjeve dhe procesit të ratifikimit të protokolit, mirë po ishin evidente disa nga pengesat që lindën për arsye teknike. E para ishte ndoshta më e dukshmja çështja e Italisë, e cila fatmirësisht gjitha zhvillimet politike atje ishin pozitive për ne dhe mbaroi, mund të themi se në kohë të mirë, edhe ratifikimi i protokolit nga ana e Italisë. Dhe në anën tjetër doli Spanja që u dash të përsëritën zgjedhjet atje dhe realisht neve nuk kemi një qeveri e cila do të dërgon protokolin në kuvendin e saj. Pra, sot është seanca, ose sot ka qenë seanca konstituive e parlamentit të Spanjës, dhe presim në muajt e arshëm, pra në muajin janar ose shkurt, që të themelohet edhe qeveria që,
dhe të kemi një... Keni marrë garanci nga Spanja se është realisht vetëm një çështje teknike e cila pret vetëm konsolidimin apo formimin e... Vërtet është vetëm çështje teknike. Garanca kemi pasur neve që ka pat tendencë që ky proces të futet në këta binar edhe nga format të tjera. Pra, thjeshtën nga shëbat kanë bërë gojja presion që edhe në për mjetë të mbretit që të dërgohet një dekret në kuvënd, mirë po komisioni për punë të jashme ka rezultuar që ky dekret nuk është i formës kushtetuese pra në Spanjë. Dhe realisht neve do të presim që të kemi një qeveri e cila do të dërgon këtë protokoll apo këtë dokument në parlamentin e Spanjës dhe njëti të ratifikohet. Dhe me ratifikimin e këti dokumenti, pastaj vetëm ratifikimi nga vendi jon dhe deponimi në Washington. Po, me gjitha të këtu ka edini një vendim politik, por ende i pazgjurtarizuar nga ana e kuvendit për zgjedhjet e parakohshme të 12 prillit të cilet veç më është caktuar si datë nga ana e politikanëve, po thashë ende nuk është zyrtarizuar nga ana e kuvendit, dhe tani a është biseduar në Ministrinë e Mbrojtjes, por dhe në qeveri, se cila do të jenë mundësit për ratifikimin e këti protokolli pa qofte, dhe nëse vendi shkon në zgjedhjet parakohshme, a do të thiren në deputetet që të vendosin para se të... Shpërbëhet kuvendi, nëse shpërbëhet kuvendi, një protokoll i tillë, pra, sepse ka ndodhur në Malin e Zi, e dim të gjithë këtë pjesë, dhe sa do të jetë plot fuqishme ajo? Nëse shpërbëhet kuvendi, një mundësi e tillë në Republikën e Maqedonisë konform severiot, konform kushtetutës dhe ligjeve ekzistuese nuk është e mundshme. Pra, gjithsesi se e gjithë situata me procesin e ratifikimit të protokollit në Spanjë do të na jep neve edhe mundësinë që do të kemi zgjedhje më 12 prill apo do duhet të shtyhen. Për hir të vërtetës, cila është më me peshë për ju, mbajtja e zgjedhjeve atë kur kanë thonë politikanët apo anulimi i zgjedhjeve? Për hir të vërtetës, për ne është më e rëndësishme që Republika e Maqedonisë së Veriut të jetë antare e 30 e NATO-s. Në rregull, atëherë opozita këtë e shikon edhe si një lloj thjesht përfitimi i pajinave politik? T'ju them sinqerisht, sepse është investuar goxha, sidomos në këto 2 vite gjysmë pikrisht në këtë çështje, dhe nuk do të kishim dashur t'ja lejmë fatit gjithçka që mund të ndodhë pas zgjedhjeve. Kjo nuk kupton se do të duhet neve vendin ta kemi të sigurt si vend antar i 30 i NATO-s, dhe pastaj të futemi në zgjedhje, sepse fundja në Republikën e Maqedonisë së Veriut neve kemi pas situata kur janë shtyt dysa herë zgjedhje. Po, zoti Ramadani, mund të them se ju jeni doajen për çështjen e NATO-s, shumë vite të tëra keni punuar në këtë drejtim. Sot filloi samiti në Londër, 70 vjetori i themelimit të kësaj aliance, megjithatë i parapriu një deklaratë presidentit Macron para fillimit të këtij samiti që truri i aliancës është i vdekur, madje duke shkuar edhe më tej, duke mos dashur edhe të kërkoj falje në këtë drejtim dhe duke thënë se kjo deklaratë do t'i bëjë mirë kërerve të lartë të aliancës për të vedisuar sepse nuk është gjithçka financimi, por politikat geopolitike të aliancës. Dhe tani, në këtë drejtim, çfarë si e pat ju sot ditën e parë të samitit me fjalë shkurta, sepse do doja edhe në këtë drejtim të lidhe dhe gazetarin ton i cili sot për safrën e atje i kanë ndjekur zhvillimet në ditën e parë të samitit, do të lutë regjin që të kontaktoj me Patos Mustriun, gazetarin ton pra që është në Londër, derisa ne po diskutojmë me zotin Ramadani rreth ditës së parë të samitit në Londër. Atëherë, zoti Ramadani, si e pat ju këtë ditë, a pati nervozizëm ashtu si që pritej, sepse i parapriu një deklaratë e zotit Macron? Po, pritjet para deklaratës Macronit kanë qenë se me që bëhet fjalë për 70 vjetor është vit jubilar dhe do të dominon ajo që është ceremonialet e fundit për shkak për vjetorit. Mirë po, deklarata e Macronit paralajmëroi kundërshtimet e cilat do të paraqiten mes anëtarëve të NATO-s dhe ndoshta nuk e kam pritur se
i presidenti Trump do t'i përgjigjet në atë mënyrë deklaratës së Macronit, por ne e dim stilin e presidenti Trump dhe unë mendoj se sot i ka dhënë një shuplak mjaft të nxehtë kështu. Ndoshta u nxit presidenti Macron edhe nga samiti paraprak në Bruxelles nga presidenti Trump, kur flitej edhe për financimin, për pjesën financiare. Ndodh pak për ne e çuditshme me atë që janë si paraqitje, qofshin ato deklarime ose qëndrime të tij, ndoshta do të jetë në qendrën e vëmendjes për të thithë ndoshta rating brenda për mrenda në Francë, sepse ai përgatitet për mandatin e dytë dhe ka Le Penin e cila e ndjek pra, themi. Pra, si pas jush, ai më tepër u tregua si bushtetas apo si politikan francez, i tipit politikan francez, po ai në apo si bushtetas europian, sepse në këtë momente, kur është çështje e NATO-s, ai deshi në një mënyrë të paraqitet si degolist. Sepse dhe në kohën e degolit ka ndodhë një qkyqi ose distancim i Francës sa i përket NATO-s. Unë mendoj se kjo është gabim për faktin se nuk gjeti dhe asnjë lider të shteteve anëtare të NATO-s që e përkrahu në një mënyrë pra se situata është ashtu si është. Edhe pse 23 shtete alëmtare të aliancës janë në fakt 23 shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Po, 23 shtete pra. Edhe sjellja e tij edhe sa i përket BE-s, por ajo që ishte indikative, sikur edhe u paralajmëru pak, ishte një përgatitje. Unë po e theksoj edhe një herë, kur ishte këtu në kryetarja e Senatit të Francës, senatoria pra Hélène Burey, e cila në një mënyrë pra në Ministrinë e Jashtme në një debat, briefing debat, në cilën isha dhe unë pjesëmarrës, ajo sikur e shpalosi një formë të organizimit krejt tjetër pra të sigurisë ose të BE-s ose të Europës, po them, me atë që shtetet e Bashkimit Evropian formojnë forcat e veta të mbrojtjes, dhe në një mënyrë sikur e reinkarnoi edhe një herë atë Berlin Plusin, nëse ju kujtohet, kur kishte një tentativë të bëhet një forcë evropiane pra për mbrojtjen. Ai mirë po tu mendoj se ai më njëherë hasi në kundërshtime, sikur deshi pra tani Parisin ta bën Paris Plus. Dhe në një bisedë se i për ai nuk pati kujdes në faktin se në fakt e paralajmëroi, sepse me çështjet mbrojtjes si duket ishte angazhuar edhe senatoria Helen, dhe në një mënyrë duke biseduar edhe u shpalos ajo që është një e vërtet që duhet besuar. Industria e armatimit në Francë kërkon treg, dhe me që është e forcë si industria, jo industri sigur e ka detyru pra për vendimet e këtila politike për të bërë një distancë ose një kundërshtim me Shtetet e Bashkuara Amerikës në faktin se Amerikanët dominojnë në NATO. Kur them dominojnë edhe në aspektin e financimit, në aspektin e armatimit, dhe këto janë intereset e cilat shpalosen dal nga dal, por çdo herë deklaratat e këtyre liderve të shteteve të forta gjithmonë kanë, e mos meremi tash me konspiracion, kanë në një prapavi, në një interes që edhe a interes ndoshta e detyroj pra që mirë po, është interesant, mori kundërshtim shumë të fort që nëse ne presidenti Trump e njohim si
Po pardonë, se po, po Makroni sot nuk kaloi mirë me ty. Atëre, regjia, do të kërkoja prej ju nëse kemi në lidhje Fatosin nga Londra, po të vazhdoj me debatin në studio. Deris. Alo, përshëndetje, Fatos, dëgjohemi. Përshëndetje, Merita. Të përshëndesim nga paneli argumentit këtu në CVM2. Përshëndetje atje si e Fatos. Dhe... Po, mirë falëndet, përshëndetje dhe për Mustafirët, për Zotri Ramadanin, për Bekimin, për Shpëtimin. Ju dëshiroj një bashkëbisedim të suksesshëm në studion e argumentit, ashtu si që ishte dhe dita e sot me suksesshme këtu në Londër për pothuajse të gjitha delegacionet e 29 vendeve plus Maqedonisë së Veriut që po marrin pjesë në samitin e Londrës. Fatos, do doja një pyetje për fillim, si e pat ju si gazetar nga prizmi gazetaresk ditën e sotme të samitit në Londër? Pati nervozizëm mes shteteve anëtare të aleancës? Sigurisht, po, nëse i referohemi një deklarate paraprake të presidentit Macron. Po, para se të flas për nervozizëm, para se gjithash, NATO është një institucion, është një organizëm shumë i shëndosh dhe pas tërë ditës me qërkishte dhe tone të ngritura, për momentin këtu në qendër të Londrës është zhurmë e madhe e helikopterve duke mbajtur sigurinë, për shkak se po bëhet dhe pritja solemne në palatin mbretëror, më konkretisht në mbretëreshë Elizabeta e dytë është duke bërë pritjen solemne të presidentëve dhe të kryetarve të qeverive të vendeve antare të NATO. Ashtu si që tha Merita, mund të them lirisje, ndoshta edhe yjet të them të samitit të Londrës janë tre presidentët, është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ai i Francës, Emmanuel Macron, dhe presidenti i Turqisë, Tayyip Erdogan. E gjithë kjo lidhet me deklaratat paraprake që u dhanë para mbajtjes së fillimit të samitit të NATO-s, ku po kremtohet edhe 70 vjetori i themelimit të kësaj organizate të e të rëndësishme për sigurinë botërore. Mirë po të themi se takimet mund të ndahen edhe takimet në dy grupe. Derisa takimi mes presidentit amerikan Trump dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg kaloi në një atmosferë shumë të mirë ku u shkëmbyen lavdrata njëri për tjetrin, kjo gjë nuk mund të thuhet nga takimi i presidentit amerikan me homologun e tij francez. Edhe pse Macron edhe sot përsëriti qëndrimin e njëjtë mbetet pas asaj deklaratës që ka dhënë kohë më parë për të ardhmen e NATO-s, ishte presidenti amerikan Donald Trump i cili tha se një vend si që është Franca nuk mund të fletë në emër të 29 të antareve të NATO-s dhe se NATO-ja ka një ardhmëri të sigurt dhe se çdo zëng apo çdo marrëveshje apo çdo hezitim sa i përket të ardhmës të NATO-s do të zgjidhet në tryezën e përbashkët të vendeve anëtare të NATO-s, sepse si që thaj sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg, rëndësishmja NATO-s është të gjitha problemet janë të hapura, vihen në tryezë dhe është dialogu me të cilën zgjidhet çdo problem. Kështu që këta të dy nuk shohin ndonjë rrezik të madh për ardhmërinë e NATO-s, me që çdo hezitim, çdo problem që hapet për çdo vendi antar, do të zgjidhet në mënyrën më të mirë, më të lehtë dhe që do të jep një siguri se NATO edhe në të ardhmen do ta kryen misionin parësor që ka për mbrojtjen e sigurisë në mbar rruzullin tokësor. Tos, para se t'u ajap fjallën misafirve, sepse zoti i shpëtim do deshte t'ju parashtronte një pyetje, do doja tani të dëgjoj disa fjale edhe për atë se kryeministri Zaev gjatë takimit me kryetarin e aleancës zotin Stoltenberg sërish qoi porosi deri tek Europa sepse ka marrë një vendim të padrejtë sa i përket mosmarrjes së datës për Maqedoninë e Veriut nga ana e Bashkimit Evropian sepse Maqedonia në parim i ka plotësuar të gjitha kushtet madje dhe ka filluar edhe me reforma.
Po, Merita, samiti i NATO-s në Londër për Maqedoninë e Veriut është historik, do me thënë dhe kurorëzim i të gjitha angazhimeve dhe realizim i politikave strategjike të qeverisë për antarësimin e vendit në strukturat euroatlantike. Kështu u shpreh pas panelit të zhvilluar në Westminster, kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev. Sipas Zaevit, për posë asaj sigurie që jep antarësimi i vendit në NATO nga aspekti ushtarak, zdo menë se antarësimi i Maqedonisë në NATO është edhe një derë e hapur dhe një mundësi e re për të thitur investime nga kompanitë ndërkombëtare, sepse atëherë Maqedonia do të ketë shumë më lehtë të hapë tregun e vetë për investimet e huaja që do të ndihmonin shumë ekonominë vendase dhe çdo ekonomi, çdo infuzion ndërkombëtar financiar në Maqedoni, gjithsesi sipas kryeministrit, do të përforconte edhe demokracinë e brisht në Maqedoninë e Veriut. Patas, nëse më dëgjon, do të propozoja tani sigurisht të ndjekim deklaratën e kryeministrit Zaev, me sa nuk gaboj. Po, gjithsesi. Atëherë regjia, ju lutem deklaratën e kreut të qeverisë së Maqedonisë së Veriut, zotit Zaev nga Londra. Ishte padrejtësi e madhe për ne. Ne jemi kandidat për mbashkimin Europian 15 vjetë. Të gjitha 28 vendet antare konfirmuan në këshillin e BE se i kemi përmbushur reformat. Gjetëm zgjidhje me Greqinë dhe Bullgarinë. E ndryshuam emrin tonë kushtetues dhe vendimi se Bashkimi Evropian i nevojitet më shumë kohë është shumë destabilizues për ne. Shumë ishim të zhgënjur, por ne vazhdojmë reforma dhe shpresojmë se ky gabim do të korrigjohet shumë shpejt. Atëre, fatos nëse dëgjohemi edhe zoti Stoltenberg, thamës tjera është se NATO nuk përbën listën për të riadhitur kërcnimet, apo çfarë tjetër porosie dërgoi zoti Stoltenberg nga samiti i sotëm i NATO-s? Merita, do të kisha shtuar vetëm këtë se ky qëndrim i kryeministrit Zoran Zaev u dha në panelin e organizuar në kuadër të NATO in Jace, të e cila organizohet nga Këshilli Veri Atlantik dhe Konferenca Ndërkombëtare për Siguri në Munich. Dhe kryeministri Zaev është shumë optimist dhe nesër ka një takim bilateral me homologun e tij spanjoll Sanchez, nga ku pritet se siç dihet vetëm Spanja ka mbetë i vetmi shtet antar i NATO-s i cili nuk ka ratifikuar protokollin për antarësimin e Maqedonisë në NATO, por kjo dihet për shkaqe të brendshme që janë në Spanjë, është në vim konstituimi i parlamentit i qeverisë së re spanjolle. Dhe kështu që kryeministri Zaev paralajmëroi se në takimin e nesër me siguri se do të ketë informata më të thukta nga homologu i tij se kur e tërë kjo procedur mund të kryhet në Madrid, dhe kështu që shpresa dhe optimizmi është në nivel që dikun dhe me 6 shkurt të vitit të arshëm, edhe zyrtarisht Maqedonia e Veriut do të bëhet antare e 30 e Aliancës Veri Atlantike. Sa i përket sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg, ai edhe në takimin që zhvilloi sot me presidentin amerikan Donald Trump ishte shumë i bindur, ishte shumë i sigurt se Alianca Veri Atlantike, NATO-ja, ka një ardhmëri të sigurt dhe se misioni i ti ende nuk ka përfunduar, se Evropa ka nevoj për NATO-n dhe NATO-ja ka nevoj për Evropën. Gjithsesi, se ndoshta të them, kyç problemi mes antarëve, vendeve antare të NATO-s, është e i përket financimit, është një çështje shumë e brendshme dhe delikate. Kështu që në të ardhmen, është arrit ujdia mes kryeministrit kanadez Trudon dhe kancelarës gjermane Merkel, të cilat Kanada dhe Gjermania kanë premtuar se nga buxheti i tyre do të rritin shumë në shkallën e financimit për nevojat e NATO-s, ndërsa në të kundërtën Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ulin këtë kosto financiare, që do të thotë është arrit një harmonizim, janë është arrit një marveshje midis vendeve kyqe, të them ashtu kushtimisht udhëhecse të NATO-s, dhe me siguri se në të ardhmen ky problem nuk do të jetë më në sipërfaqe. Ndërsa sa i përket vendeve tjera antare të NATO-s, presidenti Trump insiston që nga çdo buxhet
vjetor i çdo vendi antar të NATO-s të arrijet konsensusi për ndarjen nga 2% nga prodhimi bruto vendor i çdo vendi. Pra, nga kjo na le të kuptojmë se sa është i rëndësishëm buxheti apo financimi i aleancës. Dhe tani do t'ja lë radhën mysafirëve, zoti Shpëtim Latifi dëshiron një pyetje të parashtron Fatos. Përshëndetje Fatos, me qenë se jeni pjesë e delegacionit zyrtar të shtetit në samitin e Londrës, do të di nëse keni agjendën e kryeministrit Zaev dhe në marginat e samitit mos e dini me kë do të realizoj takim përveç që përmendet me përfaqësuesin e Spanjës, mos ndoshta kanë arritë të organizojnë një takim bilateral të themi si shteti më i ri që do të bëhet i aleancës me sponsorin kryesor të NATO-s, presidentin Trump. Sipas informacioneve zyrtare që kemi nga delegacioni i qeverisë, gjatë ditës së sotme janë zhvilluar një varg takimesh. Mund këtu të theksohet e takimi që pati delegacioni i Maqedonisë me ish sekretarin e përgjithshëm të NATO-s George Robertson. Dihet se George Robertson është një lobist, një mik i sinqert i Maqedonisë, si në Bruxelles, po ashtu edhe në të gjitha vendimmarrjet ku merren sa i përket aspektit ndërkombëtar. Për ndryshe, neve na u konfirmua se gjatë ditës së nesërme, që do të thotë në Grove Town, do të ketë takime bilaterale të kryeministrit Zaev me homologun spanjoll Sanchez, i cili vlerësohet si një takim tet i rëndësishëm, duke ditur si që se ka më parë ratifikimin e marrëveshjes për antarësimin e Maqedonisë nga parlamenti spanjoll, po ashtu është caktuar edhe një takim me kryeministrin kanadez Trudon. Sa i përket edhe pyetjeve të gazetarëve, kishte sa është planifikuar ndo një takim me presidentin Macron, nuk do të ketë një takim të tillë, por në këto samite, si që është ky i këtu në Londër, asnjëherë nuk dihet agjenda e saktë se ndoshta edhe ndo një takim që zhvillohet në brenda 2-3 minutave në hodnicët para në kulare, do të ishte edhe shumë ma i dobishëm se sa një takim zyrtar. I tillë ishte edhe takimi i sotëm mes kryeministrit Zaev dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg në panelin që u organizua këtu në Londër, ku para se të fillonte takimin nga kryeministri Zaev u dha një dhuratë, një ven, e cila po bën bujë në mediat vendase se çfarë lloj vene ka qenë dhurata dhe sa ka kushtuar ajo. Po, sigurisht Fatos, se takimet jo formale madje dhe që thatë mund të sillin ndonjë kontribut më të madh, sigurisht. Çfarë mund të shtosh tjetër Fatos nga samiti i sotëm, cila është agjenda për nesër në përgjithësi e këtij samiti? Sigurisht që si të thuash parë në këndvështrimin e vendit ton si vend aleat i NATO-s de facto, por de jure akoma jo. Ashtu si që dhe ti, por dhe zoti Maksuti e përmendi deri diku se ka fillimi i muajit shkurt të vitit ardhshëm mund të ndodhë ratifikimi i plot i protokollit nga ana e kuvendit spanjoll. Si mund të shikohet samiti parë nga këndvështrimi i Maqedonisë sot? Maqedonia në një tavolin të barabart me 29 antare të NATO-s. Çështje kurioziteti thjesht, ku ishte ulur kryeministri Zaev mes cilave përfaqësues të shteteve antare të NATO-s? Merita, se Maqedonia e Veriut është duke u llogaritur si kandidat tani më veç antare e Aleancës Veriatlantike, dhe flet vetë fakti se në qendër të Londrës, ku po valojnë 29 flamurit e vendeve antare të NATO-s, në mes të flamurit të Britanisë së Madhe dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po valon edhe flamuri i Maqedonisë së Veriut. Gjithashtu, për nesër, ku do të mbahet finalja e samitit, në tryezën e përbashkët të 29 të vendeve antare, është siguruar edhe Karigja, vendi i ku do të ulet kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, që do të thotë se ata që tani Maqedoninë e llogaritin si antare fuqiplotë të Aleancës Veriatlantike. Unë para se të shkëpërë
futem nga linja e drejt për drejt, Merita kisha pasur dëshirë se në kuadrët të delegacionit është edhe zëvëndës kryeministi për qështi evropiani, zotri Bujar Osmani. Në briefingu që patën me gazetat nga Macedonia që po raportojnë nga Londra, ishte një përshtypje, një gëzim i papari të delegacionit me atë se çka po ndodhë në Londër. Andaj une ju drejtova edhe zëvëndës kryeministrit Osmani me pyetjen se a mund qytetarët e Macedonisë, a mund të ne të presim një gëzim të këtil, një fitore të këtil, një storje të mirë të këtil, të na ndodhë edhe në samitin e radhës të bashkimit evropian në Zagreb në maj të vitit të arshëm. Do të kisha pasur dëshirë që nga regjia ta lëshojnë nëse ka mundësi edhe deklaratën e zëvendës kryeministrit Osmani. Pa tjetër që po. Regjia deklaratën e zëvendës kryeministrit për çështje eurointegruese zotit Bujar Osmani, i cili është në Londër dhe ka dhënë një deklarat për mediat vendas atje. Në këtë summit historik të NATO-s në Londër, po ulemi në tavolinë me vendet më të fuqishme në botë të barabartë dhe vendimarrës për paqen dhe sigurinë në botë. Është moment historik me që po realizojmë ëndrrën e shumë gjeneratave të politikanëve, po edhe ëndrrën e rilindjes kombëtare se ky popull dhe ky rajon i takon Perëndimit dhe se ne për ne dielli linë në Perëndim. Ballkani do zgjohet nesër edhe me një antar të ri të 30 vjetë të NATO-s, me çka siguria dhe ardhmja e tij është e garantuar. Artikulli 5 i traktatit të NATO-s që parashes se sulmi ndaj një vendi është sulmi ndaj gjithë aleancës, përcakton vijat e mbrojtjes për popujt dhe rajonet që janë këndej kësaj linje të mbrojtjes së artikullit 5 të NATO-s. Por natyrisht që kjo do jep kontributin e vetë edhe në zhvillimin ekonomik të vendit, me që do garanton siguri investorve të huaj, por edhe investorve të mbrendshëm, të cilët tani më e kanë të qartë se ky vend është i sigurt dhe se ardhmja është e sigurt dhe se njerëzit mund të planifikojnë bizneset e tyre këtu, familjet mund të planifikojnë të ardhmen e fëmijëve të tyre këtu, po sigurisht se do jetë një shtytje edhe për integrimin ton europian, me që me kredibilitetin e fituar tani më si të barabartë dhe si vendimarrës do jetë më i lehtë rrugtimi edhe për në Bashkimin Evropian. Unë shpresoj se po, bile edhe më herët se aq, normalisht që nuk dua të jap premtime për shkak të vështirësive në cilët gjendet Bashkimi Evropian dhe asaj që ndodhi në tetor, por ne po punojmë sikur të ketë një vendim në pranver për ne, që ai vendim eventual të na gjej të përgatitur si në aspekt të përmbushjes së reformave, si në aspekt të gatishmërisë së sistemit për të filluar me negociatat. Pa dhënë premtime fikse për ato se çfarë do ndodhë në pranverë, zhvillimet e fundit japin një dozë optimizmi, po jam i sigur që edhe kjo që ndodhë sot në Londër do jep mesazh të gjitha vendet antare BE-s se ky vend është të ardhmë të sigurt dhe me kapacitete për të bërë antare dhe i Bashkimit Evropian. Patos, nëse më ndëgjon, ne sa po ndëgjuam deklaratën e zëvendës kryeministrit për çështje europiane, zotit Bujar Osmani ishte pak sa më i kujdeshëm kësaj radhe dhe jo me një dozë optimizmi aq të madhe sa ishte për antarësimin, marrjen e datës në fakt për të filluar negociatat me Bashkimin Evropian, por gjithsesi duke u treguar optimist se vendi po punon maksimalisht në këtë drejtim, me shpresë se samiti i Zagrebit do të jetë në rrugë të mbarë sa i përket vlerësimit të kontributit të këtij vendi, sa i përket plotësimit të standardeve, le të themi, të Bashkimit Evropian. Patos, dëgjohemi. Po, Merita, mu më mbetet vetëm edhe të paralajmëroj se delegacionet e 30 vendeve anëtare të NATO-s, këtu me qëllim fusë edhe Republikën e Macedonisë së Veriut, nesër dislokcohem nga Londra dhe do të gjenden 60 kilometra në Veri, më konkretisht në qytetin Watford, ku është edhe pjesa finale e samitit dytitor të NATO-s,
ku pritet që të kumtohet, të miratohet një deklaratë e përbashkët, e cila me siguri se do të prezentohet përmes pres konferencës, të cilën do ta mbajë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg, me çka ku do të jenë të pranishëm edhe me një foto familjare të gjithë presidentët dhe kryeministrat e vendeve anëtare të NATO-s. Atëherë unë të përshëndes Fatos bashku me panelistët e mi këtu në argument, ty të dëshiroj punë të mbarë dhe tani mund të pushosh pak, sepse gjatë gjithë ditës ke ndjekur samitin dhe sigurisht që je i lodhur. Natën e mirë. Faleminderit gjithsesi. Mirupafshim. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë zotëri Shpëtim, për të vazhduar më tej, ndëgjuam edhe bisedën telefonike me Fatosin nga Londra, tregoi që ka pasur edhe nervozizëm mesin e disa krerëve të lartë, sidomos presidenti Trump që ka treguar një nervozizëm gjatë takimit me presidentin Macron, ndërkohë që Macron nuk tërheq atë qëndrimin e tij sa i përket funksionimit të aleancës, sepse sipas tij gjithmonë jo buxheti, jo financa është aq e rëndësishme sa politika geostrategjike, sidomos ndaj dukurive të llojit të tipit të terrorizmit të ndryshëm, dhe çfarë përbën kërcënim për aleancën sipas jush, a ka ndonjë kërcënim aleanca, ndonjë rrezik, nga kush është e kërcënuar? Po ta shohim strategjinë e operimit të NATO-s dhe shtyllat mbi të cilat bazohet edhe strategjia e mbrojtjes dhe sigurisë së paqes, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara ose në Amerikë, me thonë kontinentin e Amerikës dhe në Evropë, po perspektiva e NATO-s është perspektivë globale. A ka të drejtë presidenti Macron kur e thotë këto? Dhe presidenti Macron nuk e thotë këtë për shkak se ka frikë se NATO është e rrezikuar më shumë se sa që kanë ala të tjerë frikë se sa NATO është e rrezikuar, dhe rreziqet e NATO-s normalisht që vazhdimisht bëhen publike edhe nga samiti në samit, edhe ndryshimi i strategjisë dhe adaptimi dhe ajo që quhet fleksibiliteti NATO-s ndaj përgjigjes ndaj rreziqeve aktuale dhe të reja të cilat paraqiten në ndërkohë, janë diçka që në një mënyrë ose në mënyrë që tërë në mënyrë unanime pra mes shteteve anëtare konstatohen. Sponsor kryesor i NATO-s jo vetëm në aspektin financiar, po edhe si aspekt i promovimit të paqes në botë, është padyshim janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë në kuptimin e rreziqeve të jashtme të NATO-s, nuk shoh që ka dënë dallim jashtëzakonisht të madh edhe mes Francës dhe SBA-ve, apo bile po dëni të marim edhe Turqinë në anën tjetër, e cila po ashtu, prezidenti Erdogan kishte një konfrontim dhe i replikoi kësaj që e tha prezidenti Macron se i përket trurit të vdekur të NATO-s. Pra mendoj që edhe Franca dhe shtete tjera nuk kanë dilemë që NATO-ja është struktur politike ushtarake jashtëzakonisht e suksesshme, profesionale, me standarde demokratike, ku edhe çdo shtet anëtar plotëson kushtet demokratike të sundimit të ligjit, po dhe të kontributeve dhe përgjegjësive të cilat jepen ndaj NATO-s. Në këtë summit, pra edhe një diçka që i shtohet këtyre jo rreziqeve, po të them shtyllë në cilën vepron ose operon NATO-ja, është edhe hapësira, pra gjithësia. Po të shohim te teknologjitë, sepse rreziqet kryesore tani të globale, përveç terrorizmit në emër të fes, pra po e quaj terrorizmin në emër të fes, jo terrorizmin fetar, terrorizmin në emër të fes, janë edhe sulmet kibernetike, janë edhe sulmet hibride, të cilat kryesisht bëhen nga shtetet të cilat janë oponent, mos t'i quaj armiq të NATO-s. Këtu ndoshta rolin kryesore ka Rusia. Në aspekt të komunikimeve dhe teknologjive që paraqiten për komunikim, tani rreziku kryesor po ashtu vjen nga Kina, po shoqërisht me paraqitjen e teknologjisë 5G, dhe kjo është një treg i cili është jashtëzakonisht sensitiv, jo vetëm në aspektin financiar dhe jo vetëm në aspektin e dominimit të kompanive të cilat përkrahen nga shtetet të caktuara, siç janë kompania Huawei, e cila është edhe sponsoruar nga shteti kinez për të implementu teknologjin 5G jo në Kinë, por në gjithë botën.
dhe përgjigjet të cilat i jepen, po ashtu, janë të në mënyrë adekuate i jepen këtyre rreziqeve. Po t'i kthehemi përsëri sulmeve në hapsirën kibernetike dhe sulmeve hibride. Këto nuk janë sulme vetëm në sistemet e komunikimit, këto janë sulme në demokraci, në sundim të ligjit, në liri, në lirinë të shprehurit, në zgjedhje demokratike. Dhe këto sulme nuk janë bërë vetëm në shtetet e vogla dhe në shtetet me sistem mbrojtës më të dobët. Këto janë ba edhe ndaj shteteve të bashkuara të Amerikës. Sulme të tilla janë ba në zgjedhjet, janë ba tentativa për sulme të tilla në zgjedhjet në Gjermani. Jo rastësisht në vitin 2019, një sistem i tillë për mbrojtje për sulme kibernetike është testuar me ekspertët e teknologjisë të NATO-s, të cilat erdhën në vizitë në Malë të Zi, për shkak se Mali ishte po ashtu një vend target i këtyre sulmeve. Tani ne jemi edhe si geografi, ajo që u përmend edhe nga sekretari general Stoltenberg, që NATO-ja garanton siguri nga Antarktiku e deri në Balkan, dhe jo rastësisht Balkani u përmend, për shkak se po t'i kthehemi sepse është viti 70, është jubileu i themelimit të NATO-s. NATO-ja pra jo vetëm që siguron mbrojtje dhe demokraci në rajoni Balkanit, po dhe rajonet e tjera, gjithnjë më pak shohin luftra, pikërisht për shkak të politikës të parandalimit të konflikteve dhe luftrave të cilat sponsorohen nga NATO-ja. Kur po them nga NATO-ja, edhe njerë po e përsëris, sepse nga një bugjet i cili parashifet jetë diku në shifrën 1 trilion e 40 milion. Sa është i rëndësishëm bugjeti në fakt? Ashtë jashtë zakonisht i rëndësishëm, për shkak se edhe mjetet ushtarake të cilat prodhohen, edhe hulumtimi dhe zhvillimi i mjeteve të reja, edhe i sistemeve të reja, edhe sistemet raketore, edhe lëshimi i kësaj strategjisë që janë 4-30, që mbrenda 30 ditësh NATO-ja të jetë në gjendje që të shpërndaj në vend të caktuar të krizës, kudo që të paraqitet një krizë e tillë, të lëshoj 30 anije luftarake, 30 skuadrone të aeroplaneve luftarak dhe 30 batalione, gjithë këto mbrenda 30 ditëve. Pra është diçka që kërkon jashtëzakonisht shumë financa. Diku nëse nuk gabojmë, 2/3 e gjithë buxhetit të NATO-s mbushet nga, ose kontributi për mbrojtje, ta them më mirë, është diku parashifet në vitin 2019 të jetë 730 miliard dollar vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kurse gjithë shtetet tjera kontribuojnë sa gati se gjysma e kësaj. Pra është edhe e kuptueshme sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe presidenti Trump insiston që shtetet anëtare të NATO-s të kontribuojnë, në atë që është marrëveshje për anëtarët e NATO-s. Marrëveshja për anëtarët e NATO-s është që të kontribuojnë me 2% të prodhimit bruto të brendshëm, dhe jo të gjithë. Tani këto insistimet e Trumpit të cilët i bën kanë sjellë që nga 3 shtete të cilët plotësonin kushtin deri para disa vitesh, tani plotësojnë 9 shtete. Kjo do të rritet në vitin 2020, në vitin 2020 do të shtohen 130 miliard dollar. Në vitin 2022, 246 milion miliard dolar, dhe në vitin 2024, 400 miliard dolar, do t'i shtojnë këti 1 trilion dolar. Dhe kjo suportim financiar, pra e ban NATO-n edhe më të fuqishme, ndaj gjithëre rreziqeve të reja të cilat paraqiten, të cilat deri tani nuk kanë qenë dhe asë në trend, përshkak se forma e rreziqeve tani është shumë ma kompleksë se që kanë qenë maherët. Në këtë konstelacionë dhe Macedonia po të shofim, me qenë se është kryesisht e rrethuar me shtetë antare të NATO-s përveç Serbis, Kosova është me perspektivë për NATO, po Serbia nuk është me perspektivë për NATO. NATO është në Kosovë. Macedonia nuk duhesht të ketë frikë se dikush do të okupojnë do shta NATO në kuptimin si që okupua Krimea apo si që bën ndërhyrje me forca ushtarake Rusia në Moldavi ose në Gjorgji ose në shtetet tjera, po si e si është objekti sulmeve hibride, është objekti sulmeve kibernetike edhe në zgjedhje, pra vazhdimisht tentohet të ndërhyjet.
në bile-bile edhe me inteligencë, edhe me shërbime diplomatike të cilat shpeshherë edhe përfshin në kadrin e stafit të tyre, pra dhe në persona të shërbimeve të inteligjencës, të cilat Maqedonia edhe tani nuk jam i bindur, po edhe sikur nesër formalisht ne të nënshkruajmë apo tym, pra të nënshkruhet edhe nga Spanja, të ratifikohet protokolli i aderimit ose i aksesimit, vazhdimisht ne këto strategji dhe këto politika dhe këto reformat të cilat edhe tani jemi në mes të reformatimit të strukturave edhe të sigurisë së shtetit, mendoj që do të na duhet ende kohë që të mërim në nivelin ku duhet, po do të jetë më e lehtë me ndihmesën e NATO si shtet antare e plot. Po, sigurisht që Maqedonia ja këtu e kemi edhe zëvendës ministrin që do doja tani ta pyesja për këtë, po ndihmesa reciproke ndërmjet qyteteve antare, ndoshta për fillim për Maqedoninë do të jetë e vështirë, po përveç përfitimeve, sigurisht se Maqedonia ka dhe obligimet e saja ndaj aleancës, prandaj zoti Maksuti do doja që pyes kështu parë nga jashtë, si ende jo ligjërisht antare e NATO-s, Maqedonia ndoshta e ka parë lehtë që ti shej, që ti detekton, që ti akcepton të gjitha ato zhvillime ngjarje që janë atje, ndoshta ka pas më lehtë që ti jep një qëndrim, një prononcim për veprimet në aleancë, me gjitha ato si tani kur do të bëhemi antare plus fuqishme e NATO-s, obligime, sigurisht përveç përfitimeve, obligime ka shteti, ministria e mbrojtjes, qeveria ndaj aleancës së veri atlantikut, fillimisht buxheti dhe më pas modernizimi i armatës, sepse aleanca nuk do të thotë vetëm ushtri, pajisje, makineri, po do të thotë edhe strategji, do të thotë edhe mënyrën e veprimit, mënyrën e detektimit të gjitha dukurive që mund të jenë rrezik për një vend e tjerë. Rita, unë së pari herë du të them që vërtet antarësimi i vendit në NATO është një nga arritjet më kapitale që kemi pasur neve që nga pavarësimi e këndej. Sigurisht që përveç benefiteve ka dhe obligime në drejtim të kësaj çështje apo në drejtim të antarësimit. Nuk duhet që të opinioni vërtet të ketë apo të bëjë një lojë apo një garë me shifrat e ndryshme për se sa duhet Maqedonia e Veriut të paguan apo të ketë kosto e saj kundrejt antërsimit në NATO. Unë vetëm nëse jo them tani se përqindja që neve ndajmë për ose si antare e arshme e NATO-s që duhet të ndajmë faktikisht, është 0,0721%. Apo për këthyrë në vlerë, është 1.7 milion euro. Kjo është shumë qesharake, do kësha thënë, në krahasim të benefiteve që kemi edhe para antarësimit në NATO. Unë vetëm mund të bëj një krahasim shumë eksplicit. Pra, neve nga NATO-ja çdo vit thithim gati mbi 150 aktivitete, ku pjesëmarrja është nga një, deri në 150 persona në këto aktivitete. Mund të merrni me mend se çfarë kostoje mund të jetë për gjithë këta persona, duke filluar që nga transporti, që nga bujtinat e ndryshme, që nga ushqimet dhe gjitha harxhimet. Flisni për ushtrim. Jo, 150 aktivitete të cilët pjesëtarë të armatës dhe të ministrisë së mbrojtjes duhet të marrin pjesë në vendet e NATO-s, në antarët e NATO-s, në Bruxelles e kështu me radhë. Dhe numri i përgjithshëm i këtyre personave në këto 150 aktivitete shkon nga 500 deri në 700. Pra mund ta paramendoni se çfarë shumë maramendse dhe aktivitete zgjasin nga 1 deri në 2 javë, pra ose deri në 15 ditë. Ato janë stërvitje atje. Këta janë stërvitje, janë takime bilaterale, janë takime pune, janë trajnime të ndryshme kështu me radhë. Pra, vetëm këtë kostoneve, nëse e përkthejmë në vlerë, është 5 fishi i kësaj neve që duhet të paguajmë ndaj NATO-s. Përse e takon buxhetit neve që vërtet kemi marrë si obligim që nga ardhja e kësaj qeverie në pushtet, është që për çdo vit neve të kemi rriqe në 0,2% poena, që nëse e përsëri e kthejmë në vlerë,
Pra mund t'ju garantoj që buxheti vitit 2016 dhe buxheti vitit 2020 është i dyfishuar. Pra, në vitin 2020 parashihet buxhet prej 10 miliard 133 milion denarësh, që në fakt nëse krahasojmë me vitin 2016 është 5.9 miliard denar. Pra, afro dyfishin e këti buxheti neve kemi në për vitin 2020. Po flasim për buxhetin aktual. Për buxhetin aktual të cilin... Sa keni mjetë edhe për çfarë keni azhuar konkretisht? Nëse flasim për buxhetin aktual të vitit 2019 është 8 miliard 304 milion denar. Nëse flasim në aspektin harxhimeve, kemi mjaft avancim në këtë drejtim. Bile avancimet janë edhe përtej pritshmërive që kemi pasur, sepse kemi ditur që në të kaluarën vërtet kemi pasur goxha telashe në drejtim të realizimit të furnizimeve publike për çështjen e modernizimit. Po fatmirësisht çështja e modernizimit ka filluar mirë. Neve shpresojmë që deri në fund të vitit të kemi edhe kontratat e para, sidomos kontratat të formës G2G apo government to government, jesi qeverit me qeveri. Pas miratimit të disa ndryshimeve ligjore apo pas edhe miratimit të një ligji të ri special specifik për furnizime në fushën e mbrojtjes. Dhe kjo marrëveshje e parë do të jetë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në drejtim të furnizimit apo modernizimit të armatës me autoblindat e ri që planifikojmë ta fillojmë si procedurë nga fundi apo deri në fund të vitit 2019. Dhe nëse shkojmë me këtë... Qëfar tjetë kam betur për të realizuar deri në fund të vitit 2019, zëti Masut? Po sigurisht që kjo është pjesa më sublime që do të duhet të kryem, dhe pjesa tjetër është... Apo deri në andarësimin e plot të vendit në NATO, për shemë, dhe qëfar obligime keni për shemë? Këta janë projekte të mëdha dhe këta janë projekte shumë vjeqare. Nuk është projekt që mund të realizohet, të fillon dhe të realizohet brenda një viti. Dhe kjo nuk varet vetëm nga neve si Ministri e Mbrojtjes apo nga qeveria, më varet edhe nga kontraktuesi, sepse për të arrit një marveshje t'il, spaku duhet një vit e gjysëm, pra duhet ekipe ekspertës së ndryshëm të hulumtojnë tregun, të hulumtojnë kompanit të ndryshme, ti njojnë specifikat, sepse jo gjdo vënd, apo jo gjdo maqineri ose modernizimi, një vëndi mund tjetë i përshtatëshëm edhe për vëndin tonë. Pra kjo vërtet është proces indërlikuar, që kërkon shumë vëmëndje, që ka shumë përgjithësi ndër vete, po që gjithmonë neve e kryim me partnerët tonë strategjik, edhe me nënbiqyrjen e trupave të NATO-s, apo agjencionet dhe institucionet të ndryshme të NATO-s. Që një marveshje e tilë është bërë me SBA-t, dhe zotë financus për këtë pjesë dhe tjenë në Shtetet e Bashkuara? Një pjesë është një program special që thirit ERIP, një pjesë e këti financimi vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pjesë dërmuese është nga buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes, që për këtë vit e thashë që është 1.90%, ndërsa për vitin e ardhshëm është 1.37%, dhe vërtet kemi një rritje goxha intenzive në këtë drejtim, dhe nëse parametrat do jenë të tillë të pritshmërisë të zhvillimit ekonomik në vënd, pra neve edhe para vitit 2024 do të kemi plotësimin e 2% që është si kërkes oficiale nga NATO, po pse edhe nga prezidenti Trump. Do të vazhdoj akoma në këtë temë, por do të desha diçka të ndërlidhe këtu me zotin Ramadani. Zotin Ramadani, NATO do të thotë siguri, do të thotë mbrojtje. Macedonia ka nënshkruar me Greqin një marveshje për të bikqyrur qiellin, pra vetë antarësimi i Macedonisë së Veriut në NATO nën kupton edhe të përmbyllet, le themi, tendenca, rreziku i pjesës së jugut, apo jemi të rrethuar pra me shtetet antare të NATO-s dhe sa do kudo zbuten apo hiqen të gjitha ato rreziqe. Çka nënkupton në fakt antarësimi i vendit në NATO sipas jush, përveç sigurisë, mbrojtjes? Sa do të ndikoj kjo, për shembul, se flitet, sepse do të ndikon edhe në zhvillimin ekonomik të vendit, me donacione, me investime të huaja këtu, siguri për investuesit, por le themi tani në gjithë vendin, në gjithë rajonin është bërë si dukurikja e trurit jashtë. Sa do t'jenë të sigur të rinë, të interesohen, të paktën për të shkolluar në akademinë ushtarake, për
të siguruar një vend pune, për të kontribuar për këtë shtet, në kuptimin social paka shumë. Po njerë në vazhë të asaj që zërës Ministri Maksuti përmendi, shpesheru dëgjoj pra deklarimet të cilat vinë nga struktura të rezervuar ndaj NATO-s edhe kundështarë të antarësimit të Maqedonisë Veriut në NATO, thotë se po parate qytetarve po argjohen për antarësim në NATO, më thamë për armatën, për ushtrinë, për shumë e radhë, dhe për Ministrinë e Mbrojtjes, dhe nëse kështu meret informacioni, që nuk është informacioni vërtet, atëhere me si pas për e është gabim, për faktin se po mos të kishin aspiruar për të antarësu në NATO, dhe nuk antarësohemi në NATO, atëhere gjitho shtetë si i cili pra nuk aspiron në NATO, duhet siguroj bugjet pra, ose nga bruto prodhimi i shtetit pra që të armatoset, të blej për teknologji të reje kështu me radhë, dhe ajo do kushton të shumë, shumë, më shumë se sa tani, pra që jepet për modernizimin e armatës, 1%, është 1% tani, ndoshta aty po arrijemi, 1.2 apo... Për momentin është 1.19, po, 1.19, në vitin e ardhshëm është 1.37%. Me 0.2 duhet dhe në 2024 të arrim në 2%, në tili është zvu si limit ose si standard, kështu. Unë du t'jem shumë kështu konkret. Po mos të ishim antare NATO-s, ne duhet hapsirën aerore të mbrojmë aeroplanet tonë dhe me helikopterat tonë. Që sigurisht do të kushton të shumë atë. Sa do të kushtonin ato aeroplan, ose sa do të kushtonin ato helikoptere, kështu me ratë. Dhe me thanë, sigurin, me me helikopter, me aeroplan, që gjitha ato do të blenë. Po, ato do të mandej, modernizimi i ushtrisë, ose i armatës po ashtu, pra duhet bëhet me para pra qytetarëve. Ne, që po e marrë shembull Serbinë. Serbia nga buxheti ka mbi 4% pra ndalë për ushtri. 4.3, 4.5, aty po arin dikon. Kanë edhe industri të armatimit. Po, plus edhe industri të armatimit që kanë. Që do thotë se ne nuk humbim në aspektin financiar drejta të arsimit pra në NATO. Sa i përket përfitimeve tjera, po kam përshtypjen si kur akoma nuk jemi të vendishëm me kë jemi ullë dhe ullemi në një tavoli. Një shtetë si Maqedonia e Veriut, me këtë ekonomi të dobët, me këtë standart të dobët, me këtë të ullet bashkë me fuqitëm dhe abot të arë. Uvesit pra të shteteve më të fuqishme, më demokratike, më të pasura dhe botë, është privilegj shumë e madhe. Dhe ne duhet këtë ta kujtojmë gjdo herë. Dhe tek e fundit, nëse të gjitha anketat që nga 93 e këndej, pra, kur përcaktimi strategjik i jonë ka qenë pra që të antrasohemi në NATO, kanë treguar se mbi 80% të qytetarve janë përcaktu për antrasim në NATO, kuptohet edhe në BE, atër cili është ai lider ose udhëheqës i këti shteti, qoftë kryeministri, kryetar shteti, apo kryetar parlamenti, që do të kishte në propozuar alternativë, variant tjetër të rrugtimit Maqedonisë. Dhe me thanë, si alternative rrugtimit Euro-Atlantikë. Neve si pas një logike, udhëhecit e këti shteti duhet pra të plotësojnë vullnetin, respektivisht të knaqin vullnetin dhe dëshirin e qytetarëve. Dhe kjo është Alfa dhe omega e gjithë këti procesi, po. Kësa e dhe atyre dyshimeve të ndryshme që paracitit. Përfitimet, të gjitha komparacionet që i bëjmë, pra,
që me shtetet më të afërta. Kemi shembull Bullgarinë. Në 2004, Bullgaria ka pas investime 7.5 miliard para antarësimit në NATO. Pas një viti, 2005, 11.5 miliard dolar. Në thanë, këti mbi 35-6% rriten investimet e huja. Shqipëria, po ashtu, për 1 miliard dhe kur ti marim edhe ato segmentet tjera të zhvillimit ekonomik, turizmit, e kemi shembul malin e zi, shembul më të freskët. Në maj, në prill, të me thënë, ishte antarësimi, me njerë vera që erdi, më thënë vera e turizmit, për 25% rritet efektet e para u kanë që në verën e parë në turizëm. Macedonia është shtet i vogël dhe efektet në miliarda. A do të ndjehen ato nga ana e qytetarëve? Dhe ju e shtuat pra sidomos për të rritë. NATO është diçka më komplekse se ne shohim shikimin e parë ose perceptimin e parë. Nuk do të thotë se NATO-ja është vetëm tank, aeroplan, armë, kështu. Ka projekte që i dëgjuam, pra, të cilat rinia mund të angazhohet. Unë po ju jap vetëm një fakt. Brenda një viti në projektet e NATO-s defilojnë më shumë se 10.000 ekspertë. A ka kapacitet? Cilët, po. Edhe potencial kadrovik Maqedonia thjesht ka, unë mendoj se sepse me vetë këto mapet ose ato planet aksionale me vite, Maqedonia i ka 18 sa... 18 dhe me thanë ka pas përgaditje, pandërprerje të kuadrove të cilët jenë shkolluar, trajnime në akademitë më të njohura, pra qofshin ato amerikane, apo britaneze, apo italiane, apo... Dhe të gjitha këto përgatitje kanë zgjat vite me radhë. Plus kemi në Ministrinë e Mbrojtjes në mënyrë permanente kanë funksionu, do me thanë, këto ekspertët e huaj pra të NATO-s për të përgatit pra Ministrinë e Mbrojtjes pra për antarësimin e NATO. Mirë po, nuk duhet harruar se shumë çështje të kritereve o standardeve të NATO-s janë mjaft komplementare me kërkesat ose standardet dhe këto kriterijume të bashkimit evropian. Sigurisht, sa i përket gjyqësorëve drejtësirave, si pas një formule, të gjitha shtetet pra të Europës lindore, qendrore, e kështu me radhë, janë antarësuar në BE, pra herën e parë pra janë antarësu në NATO dhe pastaj në BE. Ju pare dhe përmendit. Sot në atë tavolin, pra ku ka qenë kryeministri, kanë qenë edhe 23 lider të bashkimit evropian. Sigurisht. Dhe ata në atë dimenzion, ose kur të marim edhe të drejtën e vetës ne, rritet pesha e ndikimit të shtetit, sepse ka intereset të ndryshme që gërshetohet, dhe dikush e kërkon për krajën tënde, dhe ty thot, po në BE ju nuk posileni, ashtu si që presim ne. Dhe unë do të përdori veton në qofë se në BE nuk mjepet në një mundësi pra... Për të avancuar më te i fa. Dhe këto janë momente që... Edhe njerë po e përsëris, duhet më shumë vetëdijsim pra se me të vërtetë është privilegje madhe për këtë shtetë pra tjetë antare në atë. Kemi kapacitet, zotë Shpëtim, për të dërshmuar aliansës që jemi shtetë serios në aspektin kadrovik, por edhe saj përket modernizimit të armatës dhe kryerjes së obligimeve ndaj aliansës, jo vetëm me ushtri, me pajisje, por edhe me të gjitha të tjera që nevojiten. Ju them të drejtën, kjo pyetje më pëlqen më shumë se pyetja paraprake, sepse rreth pyetjes
çka fitojmë, a fitojmë diçka dhe a duhet jemi në NATO, ndër që e kemi dhënë përgjigjen 25 vite më parë me partneritetin për paqë. Në te ne edhe në opinion, edhe mes partive politike ka konsenzus që NATO nuk ka alternativë. Pra në Macedonia asnjëherë nuk ka shtruar çështja që a duhet ne të aderojmë në NATO ose jo. Dhe rëndësia dhe roli i NATO-s, sa do që duket i paprekshëm, sepse çështjet e sigurisë jo për qytetarët e zakonshëm janë të prekshme, po për rajonin ton fatkeqësisht do të kisha thënë edhe kanë qenë të prekshme efektet e përfitimeve nga NATO, pa hyrë në këto detaje të cilët në mënyrë diplomatike zoti Smeti sqaroi. NATO-ja pra ka shpërba Bashkimin Sovjetik edhe atë pa një plum të shkrepur, ka siguru ndalimin e luftrave në Ballkan, dhe ne e dim që si kanë kalu shtetet siç ishte Bosnia, po bile bile edhe Kosova, të cilën falat intervenimit të NATO-s Kosova tani edhe njihet ndërkombëtarisht edhe u bë shtet i pavarur. NATO-ja dhe misionet e NATO-s edhe në konfliktin ndëretnik, apo më mirë me thanë konfliktin armatosur në 2001 në Macedoni, ishin ato të cilat kontribuan në mënyrë direkte dhe të drejtë për drejtë dhe parandaluan për shkallëzimin e konfliktit të matutjeshëm. Nëse Evropa deri tani ishte e bashkuar rreth dy ideve, ajo ishte Unionit Evropian dhe për NATO-n, ne po e shohim se tani kryesisht është e bashkuar për idenë e NATO-s dhe rreth NATO-s, për shkak se kjo ideja e bashkimit përmes bashkimit evropian u prish me daljen e Britanisë së Madhe nga bashkimi evropian. Pra është e panevojshme tani, e tepërt dhe është e konsumuar edhe në opinion të racionalizohet rreth asaj që a kemi përfitime nga antarësimi në NATO, sepse përfitimi kryesor është ajo që neve na e ka siguruar qenie njerëzore, ekzistimin e kombit në këtë formë siç ekzistojmë tani dhe me këto shtete dhe këtë konfiguracion, normalisht me këtë demokraci që e kemi dhe standardet të cilat i kemi në përmirësim e sipër. E tani, për të vazhdu të pyetja juaj, që a kemi ne kapacitet të përgjigjemi kapacitet njerëzor ose resurse njerëzore për të përgjigjë kërkesave apo nevojave të NATO-s. Në realitet, Macedonia dhe pa qenë antare e NATO-s është përgjigjë gjithmonë duke nisë nga misionet e ndryshme në Afganistan, në Irak, në shtetë të tjera, misionet paqëruajtëse me ushtri dhe jo vetëm kaq. Normalisht se Macedonia është shtet, unë e përmenda pak më herët, i vogël, një e dyta, që del nga një sistem socialist, në të cilin kanë operuar dhe unë jam i bindur që vazhdojnë të operojnë ende në një formë ose tjetër, ende shërbime të jashtme të cilat punojnë kundër interesit nacional apo shtetëror të Macedonisë. Pra, ne do të kemi ma letë, ne do të përfitojmë nga antarësimi në NATO në këtë aspekt për sigurimin që dikur që është jo vetëm të sovranitetit dhe integritetit territorial, do të dëndimojnë në rrujtjen e paqes, në prevenimin e konflikteve të mundshme, të cilat asnjëherë nuk guxojmë të rrezikojmë të mendojmë që në Ballkan janë irreversibile, sepse ne gjithmonë kemi potencial që të reciklojmë problemet edhe atëherë kur nuk pritet. Pra, në këtë kuptim, edhe njëherë garantohet ajo që u përmend edhe pak më herët kapitulli i famshëm, kapitulli 5 i traktatit të NATO-s, që bëhemi pjesë e mbrojtjes kolektive të NATO-s. Sa i përket asaj se a duhet ne tani përmes programeve të ndryshme ta modernizojmë strukturën ose arkitekturën mbrojtëse, a duhet ma tepër të me kuadër cilësor, tani ato kuadrën e i kemi, ato që i kemi pas gjithmonë, dhe tregu jonë ofron atë që ofron, jo vetëm në mbrojtje, ofron edhe në lëmi tjera. Pra, ne këtu kemi ende për të punuar, para se gjithash, normalisht, është pasoj edhe sistemit arsimor, edhe sistemit social, edhe ekonomisë, sepse ne pak të shtylla nuk do të mund të ofrojmë ma tepër kapacitete dhe inovacione në NATO, dhe në atë mënyrë të thithim edhe resurse edhe tjera për projekte inovative të cilat pse jo do t'i kishte aplikuar Macedonia, sepse ne nuk kemi industri të armatimit, por si e si mundemi përmes programeve, po se që është teknologjit informative. Prej kur datojnë, për shemull, makineria armatimit këtu, dhe cila periud datojnë? Atë zëvendës ministri do të mund të tregoj më mirë, po normalisht se ne si ushtri, si shtetë, pra e kemi edhe ushtrinë e vogël, dhe
plotësisht dakordohem që me atë çka e kemi do të ishte e pamundur si jo antare dhe NATO-s dhe në konstelacione tjera të mbroheshim nga cili do sulm i kujdo shteti, qoftë në fqinësi ose matutje. Pra, ky traktati i famshëm i cili u prish tani mes shteteve të NATO-s dhe Rusisë për mos prodhimin e ashtu quhet armatim nuklear me rang të mesëm, traktati, pikrisht e ban edhe njëherë Maqedoninë dhe shtetet e rajonit që janë në afërsi të Rusisë për këto sisteme raketore pra me rang të mesëm, që për disa sekonda, ashtu si është prej shpeshera dhe sekretari general Stoltenberg, të mrin në shtetet e Balkanit, në shtetet e Evropës lindore, po edhe në shtetet tjera të Evropës. Prandaj, edhe njëherë, trupat, zgjerimi i NATO-s në lindje, dhe ushtria e NATO-s sa ma shumë progreson ndaj lindjes, ashtë më sigurët edhe ne do të ndihemi dhe kjo është vetëm se e logikshme. Atëre, zoti Maksuti, e kur daton, për shemë makineria, e armës dhe prodhimi i kujt është? Ne veralisht kemi trashëguar pjesën më të madhe të armatimit apo edhe të infrastrukturës ushtarake nga ish Jugoslavia. Republika e Maqedonisë së Veriut ka pas edhe furnizime, mund të them, me armatime të ndryshme, sidomos gjatë periudhës së 2001-shit, që fatkeqësisht për neve shqiptarët kanë qenë edhe të kopshme si të tilla. Mirë po, me gëzimin më të madh mund të them se dal nga dal, neve largohemi dhe po e lëshojmë platformën e lindjes për sa i takon armatimit dhe pajisjeve të tjera ushtarake. Fillimisht kemi filluar me konvertimin e kalibrit që është një nga caqet apo qëllimet kryesore, pra nga kalibri 7.62 që kemi pasur apo i famshmi Kalashnikov në 5.56 që është një standard i NATO-s, dhe dal nga dal fillojmë edhe me pjesën tjetër të modernizimit edhe të sistemeve artillerike, por edhe të pajisjeve të tjera dhe si e fundit ndoshta edhe më e kushtueshme apo edhe më e madhe, do jetë edhe modernizimi apo kthimi i platformës së fluturakeve, konkretisht neve kemi lëshuar një herë përgjithmonë përdorimin e aeroplaneve luftarak, po do të koncentrohemi kryekput në platformën e helikopterve, dhe atë jo edhe helikoptereve luftarak, por vetëm të helikopterve transportues dhe për mbështetje. Pra, kjo si komponent do ngelet për fund në planin e modernizimit që kemi para pa vitin 2019-2028, pra një plan 10 vjeçar, afat gjatë 10 vjeçar, që në vete ngërthen një sumë gozhat madhe të mjeteve, të ndara nga bugjeti i Ministrisë Mbrojtjes, apo në total 698 milion euro janë në pyqje për këtë plan të modernizimit të armatës Republikës e Maqedonisë së Veriut, konform interoperabilitetit me vëndët antare të NATO-s. Pra, kjo është plan afat gjatë që kemi filluar, nëse në planin afat mesëm, neve do duhet që më 1 janar 2025 të kemi të gatshëm një batalion të sforsuar të letë, që në vete ngërthen mbi 1000 persona dhe me autoblinda të shkallës 5 të sigurisë dhe me armatime të tjera konform të gjitha standardeve të NATO-s. Pra, 1000 ushtar, pjesëtar të armës, të cilët një siti duhet të jenë të gatshëm gjithmonë për kërkesat, për nevojat e aliancës, pra, dhe kjo, deri kur është afati i fundit që ato të përgatiten. Afati i fundit është që të jenë operativile nga 1 janari 2025. Pra, kemi neve afat për 4 vjetësh që të modernizojmë, të plotësojmë dhe të stërvitim këtë njësit që e kemi dakorduar së bashku me NATO-s. Pra, kjo është një target, është një njësit, pra, një batalion i sforcuar, që do të ngërthen në vete komponentën e një batalioni, po plus me elemente gjithësisht me njësi shtesë për edhe vetës, duke ngërthirë të gjitha gjinit e forcëve të armatosura.
dhe kuptohet gjitha identitetet në bazë të marrëveshjes. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Me këtë kemi me këtë proces kemi filluar një pjesë e ushtarëve të rinj të cilët kanë filluar në punë, vetë se kanë marrë vendimet e reja në garnizonin e Shtipit, ku edhe do të jetë selia e këtij bataljoni dhe nuk është rastësisht i përzgjedhur ky garnizon dhe nuk ka prapavi tjetër përposa saj që është më afër poligonit të Krivullakut ku kushtet për trajnim janë më tepër se të mira dhe vërtet është lakmi edhe nga vendet anëtare të NATO-s të tjera që të kryjnë çështje të trajnimeve të tyre në vendin tonë. E prekët paka shumë çështjen e të rive dhe akademisë ushtarake apo edhe të resurseve njerëzore që realisht ne vetë çdo vit përballemi sikur çdo institucion tjetër edukativ arsimor edhe akademia ushtarake përballet me sfidën e interesit të rive që të kyçen këtij institucioni. Fatmirësisht neve kemi mund të themi që numër të mirë që paraqiten. Numri akoma më i mirë është i rezultateve që dalin në aspekt përfundimtar kur kryen. Mirpo do duhet sidomos do të kisha dash të shfrytëzoj edhe sonde, edhe këtë studio që të bëj një apel edhe tek të rinj, sidomos tek ata shqiptarë që të paraqiten në numër më të madh, që të mund të bëjmë selektimin dhe përzgjedhjen e më të mirëve dhe në fund të kryen më sukses dhe të jenë sepse ato pas 4 vitesh do të qenë oficer të prodhuar në vendin e NATO-s dhe do të shërbejnë në të gjitha qendrat dhe shtabet e NATO-s anëmban. Neve për momentin kemi pra apo vakante janë 15 vende të cilat do duhet t'i plotësojmë në kohën më të mundshme të shkurtur të NATO-s. Pra, këto vende duhet të plotësohen me oficer të cilët janë të përgatitur, të cilët kanë kryer shkollimet në vendet e NATO-s dhe të cilët kanë njohuri të gjuhësve apo edhe të detyrave të tjera të shtabeve dhe të komandës. Po, rreth uniformave a keni diçka të thoni për uniformimin e? Çështja e uniformave vërtet është kështu një bujë e madhe nëpër mediume dhe pak a shumë ndjesia është që ndoshta tendenca edhe e dashakeqve që me u hudh pluhur të gjitha arritjeve të tjera, sidomos edhe në drejtim të arritjes së standardit të gjithë pjesëtarëve. Jo, nuk do të thotë, un mund t'ju them me kënaqësinë më të madhe sepse në vitin 2012 është bë unifikimi i një uniforme të armatës. Dhe kjo është një arritje sidomos e një ministri shqiptar, jo askujt tjetër. Dhe nga ky periudh, ne vësh dasht vetëm të ndjekim ritmin e furnizimeve të çdo vit që mos të kemi të lashe. Ky proces ka çaluar disa herë, siç edhe ka çaluar në të shumtën e rasteve, ne siç e dimë sepse e përmendet parës buxhetin dhe në 2007 neve kemi pas një buxhet rekord për 2.3% të bruto prodhimit vendor. Dhe me një rebalans janë marrë një pjesë të Ministrisë së Mbrojtjes dhe janë dhënë. Dhe në 2008 pas samitit të Bukureshtit dhe marrjes të një joje nga NATO-ja, si duket neve çdo vit kemi pasur tendenca dhe rënje maramendse të buxhetit të NATO-s dhe kjo rënje ka ndikuar në gjitha fushat e ndryshme. Dhe sigurisht që fushat të cilët do të duken më shumë dhe do të jenë më të prekshme, kanë qenë edhe çështja e uniformës. Mirëpo, fatmirësisht neve, ju thash që në vitin 2012 neve kemi pas një unifikim të uniformave, sepse deri para asaj periudhe neve kemi pas ushtar me 10 lloje të uniformash të ndryshme, sa që shpesh herë mund të pyetish edhe të ku janë këta, ushtari i kujt është këta. Mirë po, nga ajo periudhe neve kemi pasur, ka tendenca që të regulojmë këtë çështje një herë për gjithmonë me outsourcing, apo me mbështetje nga jashtë, do duhet vërtet që të jemi të guximshëm ndonjëherë edhe për hapje, edhe për ndërmarrje të disa hapave që në shqiptim në duke të parë në duken edhe radikal. Mirë po, është çështje që një herë për gjithmonë e mbyll çështjen e problemit të famshëm të veshmbathjes së ushtarëve, sepse vërtet kemi tema shumë më serioze të cilat do duhet t'ju përkushtohemi, shumë më serioze të cilat do duhet t'ju qasemi dhe me shumë seriozitet do duhet t'i përpunojmë që të jemi të suksesshëm, sepse
Më nga viti i arshëm neve nuk duhet të operojmë si një vend partner i NATO-s dhe ku do të lusim të gjitha miqtë tanë për ndihma të ndryshme konform apo në drejtim të armatës. Neve shumicën e gjërave do të t'i plotësojmë në aspekt personal apo personalisht dhe një pjesë takoj se do të ngel edhe në planin e veprimeve bilaterale me shtetet e ndryshme, mirë po, neve do duhet të kemi kryekput një qasje të re ndaj të gjitha sfidave që na dalin. Pra, ky plan... A jemi të gatshëm për këtë? Sigurisht që jemi të gatshëm dhe shpresojmë që edhe me ndryshimet ligjore që patëm në ligjin e ri për furnizime dhe në ligjin për furnizime në fushën e mbrojtjes, por edhe të regulorave të tjera që veç se javën e kaluar, kanë kaluar në qeveri, që ky proces të njerë për gjithmon të del nga ato stegat e ndryshmet të cilët e mbanin peng për një periudhë të gjatë. Një pyetje të fundit, sepse kemi vetëm 5 minuta deri në përfundim të argumentit për zotin Ismet dhe për zotin Shpëtim, jemi zhytur thellë në probleme edhe me reformat në gjyqësor që është një vrage vjetër. I themi këtu dhe asesi të dalim nga ajo gëzhoj e padrejtësis apo drejtësis selektive, gjë që për të bërë apo për të marrë datë për antarësimin në Bashkimin Evropian në samitin e Zagrebit, sigurisht do duhet bëhet në një lëvizje, por ditëve të fundit, si që dini, ka një bujtë madhe dhe dilema të shumë ta në opinion në rrëthë ligjit për fali, a do rinjallet ligjit që fali presidenti para prak Ivanov, politikanët e inkriminuar në krim dhe korupcion, dhe qëfar do të thot kjo, qka nëse bëhet interpretimi autentik i ligjit për falje, kur sërish duhet vendosin gjykata kushtetuese. A ka ndikime politike në gjykata kushtetuese, apo bëhet politik në gjykata kushtetuese? Bëhet politik gjithandej. Sërish politika fshihet pas drejtësisë. Në qoftë se prap funksionon instrumenti falje ose abolicion ose amnesti, për neve nuk do të paraqes kur një ndryshim nga ajo që jemi mësuar deri tash. Sepse prej pavarësisë Maqedonisë, gjithmonë në një mënyrë ose tjetër politikanët janë amnestuar, qoftë në procedurë ose fare nuk është ngritur procedurë në emër fillë gjyqësore. Kështu që të e pas parasysh këtë, të e pas parasysh edhe ditëve të fundit liferimet posaçërisht nga opozita, tani unë e parashtroj pyetjen kujt i konvenon dhe kujt i duhet falja tani një amnesti e tillë, posaçërisht sepse opozita doli me një qëndrim kundër. Flas për opozitën Maqedonëse, sepse gjithmonë këto çështjet e mëdha për falje apo mos falje dhe ndikimet politike në gjyqësor bëhen nga partitë Maqedonëse, për shkak se ato edhe kontrollojnë në masë të madhe gjyqësorin. Shkurt me një fjali, nëse mund të marrë mbullakonit. Me një fjali dhe në raport me samitin e Zagrebit në majtë 2020-ës, mendoj që ndoshta edhe do tjetë vendimtare, mënyra se si ne deri në majtë do të palafaqohemi me rastet e korupcionit të lartë në politikë, funksionimit të, apo sundimit të ligjit dhe funksionimit të gjysorit. Pra, ne kemi këtë periudën, mirë po, ajo të shka më brengos, është se me tjenë se tani po bajemi gati për në zjedhje në prill, dhe realisht ne edhe po i numrojmë edhe javët deri në shpërbërjen e parlamentit, shumë pak gjëra esenciale mund të bëhen deri atëherë, që të mund të kemi një rezultat të dukshëm. Po, sigurisht, sepse vëmendja koncentrohet së krye këput për zjedhje. Zoti Ramadani, dy fjali të fundit, sa i përket? Unë po dhëmë një fjali. Në emër të gjyqësisë pavarur, si duke gjykatësit, ose gjyqësia dhe prokuroria, e kanë këshpërdorë maksimum këtë, dhe ata në fakt po del në shesh ajo se aty pas ka qenë nështëta kriminaliteti dhe korupcioni më i koncentrum se kudë tjetër, dhe rasti i fundit, temi prokurorisë speciale, në një mënyrë i vuri vullë asaj se perceptimi për gjyqësit si e korruptuar, pa dhe kriminalizuar,
pas ka qenë i vërtetë. Dhe a mund të kthehet besimi i qytetarëve tek gjyqësori, a mund të mendojnë se jemi në rrugë të mbarë sa i përket reformimit të gjyqësori? Jo shumë shpejt, jo shumë shpejt, proces që është paralajmëru i vetingut, dhe në qoftë se arrijet pra që të ndërhyjet, në themi popullor që si ajo lavra vjeshtës, kur lavron, më thonë, duhet thellë të ndërhyjet pra me gjitha mekanizmat e mundshëm që definitivisht pra të kemi një gjyqësi pra që tek e fundit e kërkojnë edhe standardet euroatlantike, por e kërkojnë edhe qytetarët, se mosbesimi i madh në gjyqësi dhe në prokurorie shumë plak kanë mbet pra pashërueshme dhe shumë jetë të njerëzve, pra jenë marë kështu një pothuajse mekanike dhe po e përfundoj. Edhe kjo në NATO, hyrja në NATO edhe këtë ndimon, sepse shërbimet tona, që i kemi përmenë shumë vite, Udba, DBK, kështu me radhë, po i thëmë në gjuhën e popullit, themi, definitivisht... Njësoja dhe sot funksionojnë me gjuhën e njëjtë. Po dhe sot funksionojnë, definitivisht do t'jenë të kontroluara dhe të observuara në një mënyrë dhe nga shërbimet e NATO-s dhe definitivisht duhet shlirohemi prej atyre. Edhe në ushtria, po. Një fjali, zoti Maksuti, sepse kam thyer të gjitha limitet e mundshme të kohës. Pra pikrisht në këtë që e than dy paraprakët e mi, neve nga vizita e fundit e nën sekretarit Misiroli në Maqedoni u bëhet ditur që të duhet veçanërisht të përkushtojmë vëmendje çështjes sigurisë apo çështjes së përzgjedhjes apo edhe vëtingut brenda për brenda strukturave edhe ato të sigurisë. Nëse e shihni planin e veprimit të reformës, ai përmban në vetë 5 kapituj dhe vetëm kapitulli i dytë është kryekëputi i Ministrisë së Mbrojtjes dhe Armatës. Dhe sa 4 kapituj të tjerë kryesisht kanë të bëjnë me çështje politike dhe ekonomike, resurse, çështje të sigurisë dhe çështje ligjore që i përfshin ministri dhe institucione tjera. Dhe vetëm një kapitull ngel i Ministrisë së Mbrojtjes, apo nga 40 targete, vetëm 15 janë të Ministrisë së Mbrojtjes. Atëherë unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që i shiqonte pjesë e këtij paneli të argumentit. Me sigurisht edhe në argumente të tjera do të flasim për tema aktuale politike. Ju falenderoj pra, të nderuar shikues. Ju falenderoj edhe juve për vëmendjen me të cilën na ndoqët bashkë jemi në argumentin e radhës. Mirupafshim. Mirupafshim. Faleminderit.